Përshëndetje të ndëruar shikues të televizionit T7 dhe jo miq të emisionit, pra emisionit të në televizionit T7 Frontal Live. E kemi nisur edhe për sot këtë edicion me shumë informacione, por fillim e shkojmë e titujt kryesor. Skandaloza historie e nxënësës që u abuzua seksualisht nga mësuesi kërkojnë ndihmë në polici dhe ngeli shtatzën me policin. Arrestohet polici që abuzoi me nxënësën, pezullohet nga puna profesori dyshuar, mjeku që ndihmoi abortin vazhdon punën. Flet mjeku nga Prizreni që ofendoi pacientët, thotë se këtë bëri me kërkesën e babait të saj. 20 vjet nga konferenca Rambujes, detaje interesante se si ekipi kosovar shkoi i armatosur në Rambuje. Këto ishin pra informacionin kryesorët të cilat ne kemi vequar, por kemi edhe shumë të tjera në këtë magazin informativ, pra ku fokus të veçantë do të japim pikrisht një ngjarje e cila ka tronditur opinionin mbar kosovar, pra bëhet fjalë për abuzimet seksuale ndaj një nxënëse të shkollës së mesme në Drenas, e cila fillimisht dyshoi se ishte abuzuar seksualisht nga profesori i saj e më pas e njëjta ka shkuar që të kërkojë ndihmë në polici, por fatkeqësia në këtë rast ka ndodhur pikrisht në polici pasi hetuesi policor ka vazhduar abuzimin seksual ndaj të mitur ose 16 vjeçare, e cila ka mbetur shtatzën. Dhe për më tepër, polici e ka detyruar që të abortoj në muajin e tretë të shtatzanisë dhe procesi është kryer këtu në Prishtinë në një ordinancë private, por tek një mjek, tek një ginekolog i cili në ÇKUK udhëheq një report, pra reportin e onkologjisë. Pra kjo do të jetë tema dhe fokusi të cilin do t'ja dedikojmë në këtë magazin informative, pjesë e cilës është edhe biseda në studio dhe pikrisht në studio do të diskutojmë për këtë temë me sociologun Ardian Gola, profesorin universitar, e po ashtu edhe me Luljeta Aliun, një aktiviste shoqërisë civile, e cila edhe më herët i ka prirë një kampanjë kundër dhunës së grave. Mirë, po emisionin për sot, pra e nisim me informacionin, pra kryesor, atë që ka të bëjë me abuzimin e kësaj nxënëse. Bëhet fjalë për një 16 vjeçare, maturante shkollës së mesme, pra gjimnazin Gjergj Kasrioti Skënderbeu, pra në Drenas, atje ku gazetarët tanë kanë qenë dhe kanë realizuar një kronikë e cila aktualisht është duke u montuar dhe sa po tjetë gati, ne i do të transmitojmë, sepse është një ngjarje jashtëzakonisht të tmerrshme, prandaj meriton edhe një vëmendje dhe një kujdes edhe gjatë raportimit. Mirë po, ajo çfarë ka ndodhur, ka tronditur si që thashme herët të gjithë, mirë po fokusi është në komunën në Drenas, atje ku edhe kryetari kësaj komunës, Ramiz Ladrosi, ka mbajtur një konferencë urgjente për shtyp dhe ka njoftuar se ka kërkuar fillimisht suspendimin e profesorit i cili dyshohet se ka abuzuar seksualisht me nxënësen. Ndiqni deklaratën e Ramiz Ladrovcit. E Drenasit edhe mua më ka shqetësu jashtëmasje kjo ngjarje dhe janë të jetë i ndinjumë. Duke pas parasysh zhvillimet e funit, që ne i kemi marë për mes medjave, jemi njëftu se është arrestu një hetus stacionin policor Drenasit, dhe ky rast lidhet me rastin e mësimdhënësit SHG, me iniciale, është i njohur për publikun, me njëherë, duke respektu legislacionin fuqi, drejtoria arsimit, ka ripezullu nga puna mësimdhënësin SHG në të njëjtën kohë si dhe institucioni do të si dhe ne si institucion do të iniciojmë rast në hetosi ndaj mësimdhënësit, po ashtu ndaj të njëjtit do të zhvillohet edhe procedurë disiplinore. Komuna Drenasit respektivisht drejtoria e arsimit pas njoftimit datës 19/9/2017 nga komandanti stacionit policor në Drenas, se stacionin policor është raportu keq përdorim seksual duke përdor pozitën, autoritetin, apo profesionin, dhe se është iniciuar rast në prokurori drejtëria arsimit me datë 29/2017 ka morë vendim që ta pezullojnë nga puna si mëdhonësin SHG. Dhe këtu e kini dokumentin, unë do t'ja vejap gjithë
çdo njënit për juve dokumentacionin të protokolluar me kohë që ne e kemi pezullu me 50% që më dhonësin me të marë informacionin sepse ne nuk përzihemi në hetimet të policisë. Vazhdojmë emisionin frontal dhe mbesim ende në këtë temë. Inspektorati policor i Kosovës ka njoftuar se ka arrestuar zyrtarin policor VV në Drenës në ndryshimi se njëti ka keqpërdorur seksualisht nxënësin 16 vjeçare. Të njëjtit është caktuar masa ndalimit për 48 orë me ndryshimin se ka kryer vepër penale të dhunimit dhe keqpërdorimit seksual. Hetuesit e IPK-s kanë bastisur shtëpinë të dyshuarit, zyrën e tij dhe një ordinancë private në kryqëzet. Kurse prokurori i rastit Rohan Saliu nuk ka pranuar të jap detaje për të shtatë, duke thënë se hetimet janë në fazën fillestare. Me herët, nxënësa 16 vjeçare ishte keqpërdorur seksualisht nga profesori i saj e më pas nga polici, ku ky fundit e kishte detyruar 16 vjeçaren të kryej edhe një abort në klinikën pranë një klinikë këtu në Prishtinë. Vlen të cekët që mjeku që dyshohet se kreu procesin e abortit vazhdon punën në rrethana normale. Lidhur me këtë rast, ka pasur edhe reagime të shumta nga figura të ndryshme të vendit. Ambasadore e Kosovës në Washington Vlora Qitako për mës një postimin e Facebook ka thënë se ndjet e trënditur deri në palc me dhunën që përjetoi vajza nga Drenasi në duart e atyre që do të duhet të ishin aty për të ndihmuar këtë vajzë. Ky rast flet për një problem më të thellë, më strukturor që kemi ne si shoqëri. Lehtësia e durueshme me të cilën i shtypim, dhunojmë dhe i vrojmë vajzat dhe gratë. Edhe deputetja e Kuvendit të Kosovës nga radhët e vetëvendosjes Albulena Haxhiu ka reaguar duke thënë se nëse heshtim raste të tilla, do të shtohen dhe kriminalet do të shpëtojnë pa asnjë therr në këmbë. Pra, kemi pasur reagime edhe të zyrtarëve dhe deputetëve të tjerë të Kuvendit të Kosovës me fokus ato pra të deputetëve të Kuvendit të Kosovës të cilën më styrë, si që tham, ishte Albulena Haxhiu, ka reaguar edhe Ganimet Musliu, deputete Partisë Demokratike të Kosovës, të gjitha të tronditura nga kjo ngjarje e cila i ka prekur të gjithë. Ndërkohë është paralajmëruar pikërisht për këtë ngjarje që ka ndodhur në Drenas, janë paralajmëruar dy protesta. Por ne do të lidhim tash direkt me kolegën time Leonid Bajramin, e cila është ndodhur pra pikërisht në Prishtinë aty ku është duke organizuar sepse BOP-n planet se si do të shkojë kjo protestë, e cila është planifikuar që të mbahet pikërisht në shkollën ku është vazhdon mësimet pra 16 vjeçare nga Drenas. Mirë, po ne lidhim me kolegën time Leonitin sepse Jeta Berishën e ka aty për ta intervistuar dhe për të mësuar më shumë lidhje me këtë organizim. Leonid, përshëndetje dhe të lutem na trego cili është organizimi që do të bëhet në lidhje me këtë protestë. Përshëndetje Arsim, jemi domethënë në sallë të Fakultetit Filozofik ku disa aktivistë domethënë të Prishtinës janë përgjigjë ftesës edhe po e mbështesin ftesën e disa atyrinëve në Drenas për me protestu në mbrojtje të 16 vjeçares e cila fillimisht u abuzu seksualisht nga një mësues i saj e pastaj kur shkoi në polici për ta denoncuar rastin u abuzua seksualisht po ashtu edhe nga polici, domethënë që ishte në detyrë dhe po e trajtonte rastin. Këtu bashkë me neve për me na tregu më shumë detaje rreth protestës e kemi krenare Logjën e cila domethënë është një prej organizatorëve të kësaj domethënë këtij eventi dhe që ka përgjigj pozitivisht aktivistëve të Drenasit. Përshëndetje krenare, kështu a mundi me na tregu disa detaje kur pritet më mbajt protesta dhe procesin që ka mu zhvillu? Atëherë protesta ashtu siç është organizu fillimisht prej aktivistëve të Drenasit ka me fillu në ora 12 të premten përpara gjimnazit Skënderbeu në Drenas. Ne sot këtu jemi mbledhë si aktivist që me shku në përkraje të tyre. Është një organizim që e ka përkra rjeti grave, dhe më thonë kam e usiguru transporti prej Prishtinës, kam e unis prej Prishtinës autobusin ora 10 të parkingu të radio televizionin në stenit të premten. Për gjitha ata që dojnë me shku në Drenas, me i përkra dhe dhe më thonë me mundu që me bo atë protest të premten sa matë ma dhe edhe me adresu këtë qashtje këtë problem aty ku duhet e instancat e duhura. A mundi me na të regu se, do më thonë,
si fenomen se sheni një gjatë tillë, ose më nai tregu disa prej parullave nëse ende keni keni vendosur që çysh doni me reagu, domethënë këtë protestë. Atëherë aktivistët e drenuesit e kanë quajtur këtë protestë ose kanë emëruar promësimet jo përdhunimet për faktin që unë besoj pavarësisht fatkeqësisë që kemi dëgjuar dhe kemi dëshmuar shumë raste të abuzimeve dhe vrasjeve në baza gjinore në Kosovë, ky rast me të vërtetë është një rast terrori, është horror për faktin që kemi pas bujë me një të mitur, domethënë me një vajzë 16 vjeçare, e cila fillimisht është ngacmuar seksualisht në institucion të shkollimit, domethënë në shkollë. E në momentin që ajo ka shku me kërku ndihmë të institucioni ligjor, dhe më thonë mbrojtës dhe policia, ajo ka gjetë aty fatkeqësinë e saj më të madhe, ku është abuzua, është kërcnu, dhe më thonë prej zyrtarit policor për muaj, dhe risa dhe kam bjetë 7 zone në atë mosh, e që në fundë dhe është detyru me abortu në atë mosh prej një gjinekologu këtë në Prishtinë. Unë mendoj që ky rast duhet me na zgjuneve si shoqni edhe duhet me na bë me kuptu përgjithsinë tonë të madhe që e kemi ndaj mbrojtjes edhe garantimit të drejtave të barabarta të vajzave, grave me djem dhe burrat. E mendoj që ndoshta është momenti i fundit ku na duhemi me reagu. Po them prap, është shumë shqetësuese, shumë terrorizuese për faktin që kemi të bëjmë me tri institucione që janë bazë për garantimin e jetës të njerëzve. Kemi të bëjmë me shkollën, kemi të bëjmë me ligjin dhe kemi të bëjmë me shëndetësinë. Vajza 16 vjeçare nga Drenuesi është shkelë, është diskriminuar, është abuzu pikrisht për këtyre tri institucioneve dhe ne duhemi me marrë përgjigje, ne duhemi me kërku përgjegjësi. Edhe zumi më ndalë deri si ti marim përgjigjet edhe aktet e dënimit për të vepra. Kjo protesta ka me qenë veç një ditora, po ka me vazhdu edhe dit tjera nasha deri sa dënohen kryerësit? Në fakt, protesta është vendimi për me organizu protesta veç është marë para disa orve. Ne tash sa unë blodhëm këtë me aktivistët nga Prishtina, kemi me bisedu edhe për mbarvajtjen edhe për pankarta, për slogane, gjithçka edhe masa tjera që kanë me u marë. Unë besoj që gjatë organizimit kemi me kuptu edhe ma shumë se cila ka me qenë hapat në vazhdim, po një gjohë është e sigurt, kërkimi për gjithësis prej neve nuk ka me undoj as një. Falimderit shumë Krenara, mbesim kontakt. Arsem, mujtë me edhe gju Krenara Logjën, jo prej organizatorve, du më thane dhe mbështetve të aktivistëve nga Drenuesi, për protestën. Pra kuptum që ka me umbajtë në ora 12 në shkollën ku vjën të mësimin 16 vjeqarja e cila është abuzu nga mësuesi e pastaj edhe nga polici. Po ashtu e kuptum që du më thane këto organizatat edhe aktivistët kanë me kërku drejtësi për ato se qka ka ndodhë. Tash mundim me pa që aktivistët nga Prishtina janë mbledh për me diskutu për hapat e matutjeshëm të, do më thonë, të protestës. Arsem, nëse keni ndo një pytja? Leonid, falinderit shumë për këtë paracitja dhe për këto informacionet që nasolat nga kjo organizim, nga kjo grup e organizatorve dhe atyre të shëqërisë civile që po bëjnë për një ngjarje për e cilë ka shqetsuar të gjithë ata të cilët kanë dëgjuar pra për një ngjarje në Drenas, ku një polis dyshoce ka dhunuar ke ka keqpërdorë seksualisht një 16 vjeçare e cila me pas ka ngelur siç duket edhe 7 zënë dhe njëjtë është detyruar që me forcë të abortoj një veprim që është i kundërligjshëm për moshën në të cilën ajo ka ngelur 7 zënë. Ju njoftoj se pas pak do të kemi një lidhje direkte nga Prishtina, këtu pikrisht nga ordinanca ku vazhdon punën pra mjeku i cili ka asistuar dhe ka ndihmuar abortin e kësaj 16 vjeçare pra mjeku ndaj të cilit sigurisht se do të duhet fillonin hetimet. Mjeku normalisht po vazhdon punën, ne kemi qenë edhe më herët në këtë ordinancë dhe jemi njoftuar se pas orës 17 mjeku do të jetë në ordinancën e tij për ta vazhduar punën normalisht, sigurisht se ata kanë mohuar që mjeku të bërë këtë bërë veprimet të kundërligjshme, mirë, po kur kemi parasysh se është një 16 vjeçare e cila ka abortuar, kjo tregon domethënë që këtu kemi të bëjmë me një veprim të kundërligjshëm. Ju njoftojmë se përpas kësaj proteste e cila po është organizuar dhe do të mbahet të premten, një protestë tjetër është paralajmëruar që do të mbahet nesër
para stacionit policor këto në Prishtinë, ku do të protestohet pra me kërkesën e njëjtë, sikur që ata që kanë planifikuar një protest në Drenas. Kurse tash është kronika të cilën e paralajmëruam, pra një kronike cila flet për ngjarjen kryesore, ngjarjen e cila tronditi opinionin kosovar për një abuzim seksual ndaj një 16-vjeçare, një nxënës e shkollës së mesme, fillimisht dyshohet se këtë gjë e ka bërë profesori i saj. E më pas, nxënësja 16-vjeçare ka shkuar dhe shtankuar në policinë e Kosovës dhe aty ka ndodhur drama. Aty ka ndodhur që keqpërdorimi seksual ka vazhduar edhe nga hetuesi policori, i cili tashmë është arrestuar, por i njëjti ka lënë shtatzën këtë 16-vjeçare dhe është detyruar të abortojë. Kolege ime, Florant Morina, ka përgatitur këtë kronikë të cilën juftojmë të ndiqni. Brenda kësaj shkolle, para dy vitesh, një të miturës i nisi historia abuzimeve seksuale. Një nxënës e shkollës së mesme Gjergj Kastrioti Skënderbeu në Drenas raportoi në polici rastin e ngacmimit nga profesori shkëlzen Gjekaj. Gjekaj ishte edhe fëmijë e së njëjtës. E profesori gjatë së mërkurës po qëndronte në sallën e mësimdhënësve të kësaj shkolle. Drejtori shkollës Valdeti Stoku tregon pse Gjekaj është pjesë e stafit, pavarësisht akuzave për keqpërdorim seksual. Në 7 orë 2017-ës, Prokuria e Shtetit ka ngrit akuzë për ngacmime seksuale, edhe në momentin kur Prokuroria ka ngrit akuzë për ngacmime seksuale, mësimdhënësin fjalë me vendim drejtorisë komunale të arsimit, ju ka ndërprej marrëdhënia punës. Gjykata në fjalë i ka shpallë pa fajshëm mësimdhënësin Gjekaj për veprën me cilën është akuzuaj. Si rezultat i kësajna, gjykata ka prunë një vendim me cilin kërkuhet rikthimin në vendin e punës të mësimdhënësit. Ani pse drejtoria komunale arsimit refuzoi kthimin e tij për një kohë, i njëjti në mars ju kthye shkollës. E nxënësja në fjalë vjen edhe sot mësimin në këtë shkollë. Ajo është maturante si vjet. Raportime të tjera fatbarsisht na nuk kemi. Na mojmë takime të rregullta me nxënësin, me kryesinë e rinisë të shkollës, me nxënësin kujdestar, kryetarët paralelëve këtu, po kemi pak nacit natyrave të ndryshme, po pak nacit këty kësaj natyre nuk kanë shfaqur ata ndonjëherë tek ne. Në deklaratën e parë që emitura kishte bërë në polici, e njëjta kishte pohuar se me profesorin kishte pasur marrëdhënie seksuale. Zakonisht jemi dal pas orës 13, pastaj kemi shkuar në Prishtinë. Kemi pasur marrëdhënie seksuale në veturën e shkëlzenit që ishte parkuar te një fush e futbollit. Më ka premtuar që rrugët tona do të qelen mbasi unë ta mbaroj shkollën. Nga janari 2016 deri në qershor 2017 kemi shkuar në hotel. Por deklaratat e mitura i mohoi në raportin e dytë, por me të pranishëm në polici ishin babai dhe avokati i saj. E për të miturën, keqpërdorimi seksual nuk mori fund këto. Ajo ishte abuzuar nga një rreshter në stacionin e Drenasit, të cilin e kishte takuar derisa kishte raportuar rastin me profesorin e tij. Vesel Veseli, zyrtar policor, keqpërdori seksualisht të miturën në nënkërstimin se do t'i publikonte fotografi dhe video të saj, të cilat ja kishte bërë vajzës gjatë raportimit të rastit në polici, me arsyetimin se i duan për hetim. Ndaj të njëjtit u morën masa nga inspektorati policor. Pas intervistimit të dyshuarit, i njëjti është arrestuar nga inspektorati policor dhe me vendim të prokurorit është caktuar masa ndalimit për 48 orë me dyshimin se i njëjti ka kryer veprën penale të dhunimit dhe keqpërdorimit seksual duke keqpërdorur pozitën, autoritetin apo profesionin e paraparë në nenin 239 të kodit penal. Por në këtë rast nuk është i përfshirë vetëm Veseli. Ankesa anonime ka ardhur nga vajza tjera që akuzojnë edhe mikun e tij për ngacmim seksual, po ashtu zyrtar policor A.D. Në stacionin policor në Drenas nuk pranuan të deklarohen për rastin. As në inspektoratin policor nuk japin detaje nëse kanë nisur hetim edhe ndaj tij. Hetimet nga inspektorati policor lidhur me këtë rast do të vazhdojnë edhe lidhur me dyshimet për përfshirjen e të dyshuarve të tjerë në këtë rast.
Qytetarët e Drenasit e shohin shqetësues implikimin e një zyrtari policor në këtë rast. Qështë me detyre me atë zanë me hinjë të zanë. Këtë në Drenasit nga posë besimin e forta dhe ka punu shumë për Drenasit të zanë, ku këna njërë në përfasu. Nëse është qështu e vërte jetë, ato me njëherë duhet me hjekë për në detyre edhe me njëherë me qunë bëgë. Pjesë rëfimit të sëmiturës në janar të këti viti u bëdhe një ginekolog. Fëmi Ahmeti, shefi repartit të onkologjis në klinikën e ginekologjis në Prishtin, i kreu të miturës abortin. Ajo kishtë mbetur shtatëzën me rështirin veseli dhe i njëti detyroj të kryen të abortin. Kthejmë në studion e misioni frontal kësaj radhe për ta zhvilluar bisedin pikrish për këtë temë dhe për këtë shqetësim i cili ka prekur se cilin qytetar që ka pasë rasin ta dëgjoj. Do të diskutojmë për këtë temë me Luljeta Aliun nga Iniciativa për Drejtësi dhe Barazi. Faleminderit shumë që jeni në studion. Faleminderit për shtesë. Dhe sociologun Ardian Gola. Profesor, faleminderit shumë që jeni në studion. Faleminderit qofshi. Mirë se vini. Po filloj me ju, zonja Luljeta, sigurisht se ju ka shqetësuar kjo ngjarje e cila mori për masa të mëdha dhe shqetësues sigurisht. Po, besoj që secilin qytetar, jo vetëm mua. Është me të vërtet friksuse, unë e kom përmendë edhe herën e kalume për kumë qenë këtu të ti, që të na dhuna, në fakt është institucionalizu që mëti, na e kemi si mentalitet në shoqërinë tonë, që pranohet dhuna ndaj grusë, se dhuna ndaj grusë shifët si privilegji burit, dhe në fakt dhe momentin kur ti e thekson, që ka ndodhë, turpi bie mbi ty, bigrun, në fakt, se s'ka ditë gjoja jo musil që mja regullu terenin. Problemi është që kjo ka vazhduhe dhe e kemi një institucione, unë e kam cek edhe maherët, dhunën institucionale, njerëzit po mendojnë që është gabim me përment, se nuk pe e kuptojnë do shtatë termin, dhunë institucionale nuk do me thonë që institucioni e ka në të standardet veprimit e në ligjet shkrume që ashtu duhet me vepru. Se po thojnë po jo se nuk institucioni është kundur këty në veprimeve të këqia, të policis ose të gjykatave, po në regullë dhe ashtu duhet me qenë. Mirë po prapë se prapë, nëse mrenda institucioneve kiti individ të cilt e kanë jënë brumoso në asisoji edhe kanë në mentalitet tynin që ligjet dhe veprimet e tyne ndaj grave mundën me i thy, me i laku si të dojnë, sepse thjesht ashtu jënë rrit, ashtu mendojnë, edhe ajo është dhunë institucionale. Kur ti e trajton grujën në ndryshe se sa burin, për një rast të caktu, ajo është dhunë institucionale në bazë diskriminimit që a bënë në bazë gjinisë. Këto e kompetencu dhe maherët dhe kjo ka ndodhë në faktë dhe po ndodhë vazhdimisht prej gjykatave, sidomos në trajtim edhe të pasurisë përbashkët edhe në dhunës në familje, prej policisë, kur shkon dikush një gru me lajmëru dhunën në polici, edhe tash e tutje ndodhë që ja fillojnë me përqeshë në fakt, ose ironizojnë, ose tjesë nuk e marrin seriosisht, ose tash i skandali, krimi më i madh, që ti shkon të institucioni cili është i thirrur për me të mbrojtë, edhe ata abuzojnë me ty. Do me thonë të shantazhojnë, të kërcnojnë, kanosje, përdhunim. Kjo është krimi që e bën një institucion shtetëror. Kjo do duhet të lëftonte krimi? Po, pikrisht. Tashi ka ardhë pika ku asë institucionet nuk mundën më me thonë, po jo jënë individuale këto gjona. Jo nuk jënë individuale, po na vjen keq. I keni në sisteme mrenda, edhe sistemi është fajtor nëse nuk i lufton. Edhe pse nuk i lufton? Pse pëndodhin? Se pëndodhin se pezullon. Qka është pezullimi? O, jo pezullim, o shkarkim, edhe burgim. Ndryshe nuk ndalim këto gjona. Qa kanë po me këtë arsimtarin? E kanë marë, e kanë, ja kanë ngritë padin, edhe prokuroria e pushon hetimin. Po qësh mërë ka mundësi prokuroria me pushu hetimin? I ka të rejtë deklaratën, e kemi edhe deklaratën që... Ta shqipi nuk e din që farë shantajë, i ka mujtë me pas, ajo me pësut vajza. Aje ka për detyrë, unë mendoj që ligjet, institucione, do të me pas për detyrë, detyrë zyrtare, me ndjekë këto raste, e jo me i pushu. Na e dim që këto gjana heshtën, se burrat kanë lidhje ma shumë, shoqënore, kanë
njoftësi që i thojmë na shumë thjesht, edhe munden shumë letë me i pengu vazhdimin e hetimeve që ndodhë. Ta shi peshe polici, a i hetus, në vend saj me hetu rastin, e ka abuzu vajzën. Apo kuptohet, do me thonë, kjo është shumë e pranushme. Ku ka më shku ma tuti, ma keq. Ku ka ma keq. Kjo është, se dhuna shteti, fakt është që është institucion ku legjitimohet dhuna. Në fakt, kështu na që miremi me shkenca politike, ardjanë më doke sociologa, po, shkenca është në vërë. Po, e dim se ashtu definohet, mirë po, a i definohet ashtu për me imbrojt qytetartë, e jo me i dhunu qytetartë. Kështu që i gjithë sistemi si është kriju, për mu është shumë pikpytje se sa ka me vazhdu qështu, se na jemi të shku në drejt, me në vërtet, drejt një krize shumë të madhe, jo veç sociale, po dhe institucionale, dhe të lojlojshme, dhe nëse dikush nuk i merë seriosisht këto gjana, atëherë unë nuk e di, zdi pse kemi kërku një shtetësi, me në vërtet. Profesor, e pam një reagim që keni bërë, një reagim shumë të ashpër që keni bërë në rritet sociale, dhe sigurisht se e kishit vene këtu në këtë studio, sepse si shduket ju kishë prejku shumë kjo rast. Po, është qashëm, falemderit shumë edhe për ftesën. Ishte artikulimi një mlefi, ka gjatë në ngarkum emocional, unë sot në fakt marra veshë, se nga njerë po ikin disa lajme, dhe aty për aty është preja, nuk them që nuk ka qenë ndikim të afektit, po edhe sëtë më thonë asë një pikë nuk isha mja hekë, nëse kisha me shtu diçka, kisha me shtu vetëm shpreje që rëndojnë endë më shumë gjusisht këtë mlef emocional. Mëndoj që realisht sot jemi, kjo është para që një lejtë tragedije komptare. Jo tragedi komptare në kuptimin vetëm se është abuzu një e mitur, po tragedi komptare për shkak se në abuzimin e të miturës janë të përfshira tri institucionet themeltarët shtetsis. Kemi të bojmë me edukimin, që duhet me eduku, kemi të bojmë me policin që duhet me të mbrojt, edhe kemi të bojmë me shëndetsin e cila duhet përkujdeset për shëndetin tonë. Dhe kjo halk e trefisht e përfshirjes e bën krimin ma djetë të trefisht është pak me dhonë, është shumë fisht, nga se kemi të bojmë me një problem që mund kapët në shumë segmente. Më zë që kjo do duhet ishtë në fakt një alarm social edhe alarm politik. Unë ma djetë nuk e konsideroj të tepërt edhe mbledhe një seancë urgjente plenarë të diskutohet ekskluzivisht si rast, që më pastaj me ndërmarë masa serioze në rishikimin e përbërjes institucionale të këtën e institucioneve. Kush është të eduku fëmi tanë në përshkolla? Kush është të marë përgjësi publike për me ta garantu sigurin fizike edhe psikologjike qytetarit? Kush është taj doktor që ta zanë përfshirët në kësë loj krimesh? Dhe rishikimit duhet jetë serios. Që se cili për e tyre mbonë pozitat të caktuar të rëndësishme në këtë... Kjo edhe është tragedia, përshkak se janë eksponent institucional dhe institucionet janë në fakt në mbëroja publike e qytetarë përse dhe ne e paguim. Kështë që për këtë asë ju është tragedi, të duhet e ishte alarm, nuk e di sa kome e prodhu një efekt politik, për shak se ne po merremi me punë të mëdhaja në raport me Serbinë, që nuk po them që së është dialogu me Serbinë problem vete, po i kemi arru komplet problemet e brëndshme institucionale, se përkasisht përbamja e të në morale, intelektuale, profesionale, etjere, etjere. Kështu që në këtë aspekt, kjo tragedi me ndoj që e të regon një kriz të thellë morale edhe vlerore në për cilën ne po kalojmë si shoqëni. Unë nuk mendoj që në këtë shoqëni kemi kriz politike, unë nuk mendoj po ashtu që në këtë shoqëni kemi kriz ekonomike, mendoj që kriza para se gjithash në këtë shoqëni është kriz morale edhe kriz vlerore. Po mund t'i atribuon edhe rrethanave objektive, të tila qëfar është, më thonë, tranzicioni, për shkak se thonë brutalisht ne kemi kalu shumë shpejt prej kuleve në Minich. Ne kemi kalu në një transformim jeshtë zakonisht të madhë vlerorë. Ta shtimi e kishte, pak si seksist mu doke. Jo, një absolute, jo, qepse në kosekizim përshak se... Këmë i të marrë në i krasim tjetë. Më shë marrë dhe krasim e tjera, në kosekizim përshak se me atë që unë po e shprej me këtë krasim,
Jo, për mua edhe kulja është krejtësisht në rregull, a kupton? Ne kemi për shembull gra që veshin kulë në për disa vende periferike të Kosovës, unë absolutisht asoj gjykoj se ti kisht atë punë, është çështje shijes. Problemi është që kulja në mendësinë tonë vazhdon me e reflektuar një mendësi koha konservative, ndërkohë që Miniqi megjithatë reflekton një moral tjetër, është morali individualist, liberal, modern dhe kalimi kaq shpejt në këto dy forma të veshjes që ekspozojnë, reflektojnë një formë caktuar të mendësisë kulturore, tregon që transformimi është koha traumatik. Transicioni në thelb, sidomos tek ne, ka qenë koha traumatik. Ne sot jetojmë në një shoqëni brutalisht farefisnore, brutalisht patriarkale, dhe në këtë shoqëni ku seksualiteti vazhdon me qenë i ndrydhur për shkak të moralit tradicional, dhe nga anë tjetër ke një joshje konstante kulturore përmes hiperseksualizimit të ambientit, kemë pastaj gjithmonë i falloj që ku i librimi të raporteve sociale që prodhojnë situatat të frustrimit, prodhojnë situatat të cenimit, e tjere tjere. Kështu që kjo është e shka, dhe më thonë, unë mundova të shpreje me një metaforë të tjilë, pa ndoshme, dhe nuk është, dhe më thonë, vetëm, nuk është nëse të mu është me thonë lej kurë, lej menigjin, nuk okay, e që lej tirqit, në kalon në tirqit dhe ke kalon pra, në, dhe më thonë, në... Tu deshte adhone në, me tonë, okay, se pandaj, ke pak e pa vend, po më vjen keq me ta thonë, pa ja, se nuk është e pa vend, sepse konteksti është i qartë, jo, dhe më të rëgut transformimin kulturor që është koqa traumatik, a kupton, po, ne kemi kalu edhe për i tirqive, pra në farmerë ka në gjinë. Nëse flasim për transformimin shoqënor dhe problemin që kemi na tash, atëherë ai s'ka të bëjë me kule, ai ka të bëjë me tirqje dhe ka të bëjë me burrat. Na jemi të folëm për një problem, për një sistem i cili është riprodhu prej burrave me mendësi të burrave. Edhe për atë arsye thash është pak i pavend, po s'është problem, po mendoj se cili e ka atë mendimin e vet. Unë e kisha qujtë ndryshe, unë e kisha thonë, për shambull, si kur ajo poezia Li Aslanit, të përbrek ju gjeti drejka milioner, ju gjeti darka, për shambull, që ta e kisha marrë. Edhe masanej që ta i kanë riprodhu, se problemi ka qenë të na prej pas luftës që e dim kush e ka marrë pozitat vendimarse, kush është për momentin, edhe i kanë instalu njerës të vetë, të ofërmit të vetë, pa merita, i kanë shtin arsimi, i kanë shtin polici, i kanë shtin gjykata, shpesh her pa asni merit, edhe nuk në të shkohën kur bojnë, do më thonë, gabime, që kjo është problemi? Problemi nuk është të kule. Ilo është interesant për ta me ta vërdetu, këtë që ka pëthani Lulje, mi afton vesh me ledzu që të raportin të cilin e ka marrë në pytje polici hetuës, këtë 16 vjeqarën, mi afton vesh me ledzu për me kuptu ku është niveli nga njëherë njërës të cilë të jurist dhe... Do të keni mundësi pas emisionit të asheni, sepse përmban edhe shprije që nuk mund të transmitojmë këtu, të ojmë këtu. Ajo që ka e përmendi Ardione, dhe më thonë profesori, është përpos ati krimit, një krim tjetër është edhe fshehje ati, dhe më thonë që është bërë përpjekje, pikrisht fillimisht të mësusës e na përflasëm për policin, po fillimisht nuk përflasëm për gjenezën, dhe më ku ka fillu gjithë kjo, dhe më thonë tem, nga të smime dhe abuzimi seksual që i ka bërë mësusi, dhe fshihja e kësaj vejpra nga institucionet e... Po pra, unë e përgëzoj kocën për guximin që e ka marrë, se me të vërtet nuk është letë dhe ajo me dalë. Po, na i fshihim shumë gjana. Shoqëria jonë i heshtë, si do mos gjonat kur kanë bëjnë me gratë se tjeshtë nuk në doken, se kanë vlerën sa burë, jeta e grujës të na nuk e ka vlerën në njëjtë sa jeta e burit. Kjo është njëna tragedi, që tha edhe Ardioni, tragedia ma e madhe është që institucionet jonë kriminale, jonë bo kriminale, ose jonë tjeshtë, se mujmi me thonë që ta është se është një rast, dy rast, tri raste, kur ajo veç po bohët, dhe me thonë si gati e përdiqme, atëherë ma nuk janë këto raste individuale. Nëse një polici nuk është në gjendje me ditë qëfar njerës punëtor ka aty, nëse nuk mundet me bo një vlerësim të duhun, nëse nuk e dinë se si posilën me punëtor të vetë, atëherë është e gjithë policia, dhe me thonë e dështume edhe pibjën edhe kriminale, ose edhe gjykatat. Na kemi të baj me të vërtet me shtë shumë probleme, jo vetëm morale, morale kryesisht se që aty ka fillu. Mandej, kur ke pas kriz moralit pas luftës që nuk je mërzit kon pe instalon në shtetë, se aty është morale. Kur ti bën një veprim të padrejt,
Morali nuk është në miniqa që shmendojnë të na. Morali është mes me jo, bërë shumë e ke kuptu literalisht të fjallë për vjashtë. Jo, jo, të lutë mësë. Po, unë e kam na për fjallë, që ta e kam shumë të keqë. Po, jo, po, ama, dalon fjallë për kuptimit si metaforë që je, lutëm. Po, po, të kuptoj, nuk e, tashin këtë moment. Po, të vishkuj për Ardjani ka thonë se nuk përdoret si kur të na qështë e përdorim morali për shambull në qapëdi mardhani ose diqka, morali është kur ti bëndi qka drejt ose të pa drejt dhe aty ka qenë kriza morale të na fillimisht kur njerës thani kanë instalu këto institucione cilat për shofim na qdo dit që asë një nuk është të funksionu asë kuvendi, asë ajo dhe me thonë qka du të bëjnë një grua një femën dhe me thonë e cilja abuzuat në këtë formë tash, dhe më thonë, asë policia, asë institucionit nuk qenë ka në to të cilet, mund të mbrojnë. Familia mund të mos mbrojnë, po, problemi është... Polici, gjenekologi. Problemi është që, në fakt, i kesh na si gra, une, shoqet, motrat, nonat, na jemi të rizikume në këtë shoqni. Edhe shpesh herë e ndëgjoj, ndoshta që thonë, a i brese jonë ka e të projnë, dhe tashi, si kur po mendojnë që po ligjë është edhe i kemi marë, ja kanë dhënë të drejta, po dalin në për restorane, po vishin andë i këne, mendojnë që drejtat jonë që aty, o jo, drejtat nuk jonë që aty, e drejta është i me pas qasjet njëtë në drejtësi si kur burri, e drejta është i më mbrojt për polici si kur që shmrohet burri, ose që shmrohet politikani, ose që, do më thonë, që është ekonomikisht i fuqishëm, institucionet nuk guxojnë me bë dallime. Nuk gudzon me bë dalime cilin qytetarët i e kia ty para veti. Këtu institucionet e bojnë dalimin, e bojnë diskriminimin, e kjo është dhuna institucionale që po thomone. Se nuk gudzon me egzistu ajo, e të na egziston. Për mu këthy të kjo, qka me bo në gratë? Na nuk po dim qka me bo. Nuk po dim, veç me dalë në rrugë. Veç me dalë, e kom dërmend, me i marë tentat edhe mi qute gjukata. Qa tje kena mi bo shpijat, në borë gjukatave. Edhe të policisë, ku me shkuna? Nuk është kjo diçka që ja kumë fillu une ose ajo mu marë si hobi. Se na po mendojmë që jemi në Prishtinë, i shofim do gjana, kujtojmë që jenë regullu, jo, jo. Kur i shef për shamu në vendet tjera, kur për shef tash këtë vajzin, arsimtari, policip, inspektorati policor, ka dështu, prokuroria e ka pushu hetimin, e, ku po do në ju manal, qka duhet na me bo, për mi qelë sytë, jo veç institucionet, po vetë si qytetarë, se me pa që edhe juve kur t'ju vje rasti, muni me qenë pikrisht viktim, se nuk do me thanë që ti bësh viktim e shkeljes drejtave tua, vetëm nëse je gru, mundesh edhe veç nëse je pak ma i varfër se ai tjetri, ose veç nëse dikush ka të lidhjet forta, edhe ta banë ty me pa drejt, se këtu institucionet drejtësia blihet të na, blihet, edhe e thamë, edhe kush dojnë në dalin, ka gjyqtarë të mirë, nuk pe mohoj, mirë për një 70%, ishtë dashtë në hjekë vishtë aty jetë. Më jenë keqa, se i kumpa dhe shqipë që shkrujnë, zdin as presja, as pikë kuvnohët, nuk din as mirësjeljen bazike që duhet me pas qytetare, kur qëkon të aty mu ullë, një gjyqtarë që të bërtet një policë që silët me ty, si kur ti me qenë, që për dihune, me pasar, si ti me qenë krysi i dhunës, e jo viktima, këto nuk janë sjellje që duhet mi pas këta zyrtar. Profesor, në më dhe nga përflasëm për rastin në konkret që kanë dhullu, por kanë përshtypin që rastet të tila po egzistoj kanë edhe në rrejthet tjera, përflasë për Kosovën. Po, tash nuk e di sa kjo është shtrirë një për institucione. Nuk kam statistika, nuk kam raste, por afer mens që mund të hamensojmë në basë nësaj që ka flitet jo formalisht në për bisedat tona, misore, kafeneve, tje, sepse nga njerë ato një indikacion i asaj që s'ka, po thëmë, kushtimisht zhjet në shoqëri. Kështu që mëndoj që një studim fillimisht serios në këtë fush dhe duaj ndërmarë, edhe ku thashe rishikim i përbamis institucionalet duaj të merë seriosisht se kush përfason këto institucione. Unë përmi referu deklaratës e ministrit, deklaratë publike dhe në parlament, ministrit arsimit, kohë më parë, shprehimisht ka thonë që në sistemin tonë arsimor ka njerëz që kanë probleme mendore, që dhëtë kjo është
kjo është kaqja rënd, vetëm për më thonë, më flasin për më ekzistu. Kështu që kjo është një valoj indikatori që ka njerëz të cilët nuk janë meritorë për pozitat e tyre. Edhe në këtë kuptim duhet partitë politike fillimisht me ullë edhe me e bo një konsenzus politik, beseni, shumë më të fuqishëm dhe sa më raport me Serbinë, që me hik të sistemi arsimor, një rënjësore me po ku e në problemet dhe mbi linu ato. Pse? Se po thonë? Apo me një kulturë përgjithshme, dhe mjërë, nuk është që... Po, ma, shiko, kultura përgjithshme, më pastaj është çështje e fushatave, çështje e edukimit qytetar, edukimit seksual, edukimit formave të ndryshme etj. Nuk po e shtohet, por për sa i përket institucioneve, kjo për mua është të mbrëngos më shumë për momentin. Kultura është çështje që duhet më kalu kohë për më dashme më ndryshu, prandaj referova jo rastisht tranzicionit. Pse duhet konsenzus politik? Për shkak se këtu sistemi arsimor, nëse si asnjë sistem tjetër, është bërë resurs elektoral për partitë politike. Edhe asnjë parti politike nuk e ka vullnetin këtu me himë rishikurën e sistemin arsimor, për shkak se rrezikon me vota. Kështu që në këtë kuptim i çdo është që partitë politike më ulë edhe më bëni konsenzus, edhe më thonë, hajde bashkëpartiak, bashkëpartiake, po mbledhëm edhe që tu nuk po e shfrytëzojmë për marketing politik, edhe po mundohemi me reinstalu ose më thonë për me riparu defektet elementore të këtij sistemi. Për pa u arritë që ky konsenzus politik, unë personalisht mendoj që krejt ajo që ka flitet publikisht nga instancat politike, janë retorike dhe demagogji boshe dhe kërkush nuk e ka seriozisht më marrë me këtë punë. 20 vjet, qindra miliona euro janë dhënë për këtë sistem arsimor, edhe me dalë ministri arsimit më thonë që këtu ka njerëz klinikisht më thonë çmendur, më vjen më dur, kjo është më katastrofike. Të njëjtën po e them edhe për policinë. Ndoshta komplet sektori publik është kjo problematik. Po fakti që sektori publik këto është bën një arsenal elektoral për partitë politike, rreziku është që mos më hiq kësaj avanture partitë individualisht, kështu që ne fallim marrveshje, më thon kushtimisht politike nga partitë politike, subjektet politike më u marrvesh edhe më thon që tu nuk po përdorim për marketing politik, po për këshim shkam huaj me riparu institucionalisht sepse e dëmton elektorat. Nëse, o më në që është, o më në që riparimi është i mundshëm. Po këtë problemi sot do të gjithë mënyrat që me kanë mundshëm sepse ndryshimet janë dhëmshme, ke parasysh. Dhëmshme edhe në aspektin social, po dhëmshme edhe në aspektin e arsenalit elektoral. Kështu që kush nuk do më dëmtu. Kështu që një fjalë marrveshje, mendoj që kishte më i vendos partitë politike më pastaj në një garë kogja si ferr në raport me elektoratin e tyre. Unë e dyshoj që partitë politike pajtohen, se pikrisht këta që e tha, kam në një artikull nesër botohet, bashkë ky është problemi. Na i kemi të edhe të kusurmi njerëz në administrat shtetrore, në nivel qendror dhe lokal. Të 10 herë 5.2, 5.2 është mesatarja e familjes, do më tonë 5.2 antari ka një familje kosovare, janë 400.000 vota. 23.366 arsimtari ki në bazë të statistikeve të mashtit, herë 5.2 bajnë 100 e kusur mi, kështu që interesi se cilës parti ka qenë me arsimtartë me usilë mirë, neve na duhen arsimtartë janë shumë të mirë, po kishme qenë mirë, arsimtartë mi bo edhe vlerësimin e performancës tyne, që një kod gjatë kanë refuzu, që ka qenë edhe problem për sistemin arsimit, për cilësin e arsimin në Kosovë, se tashis injekti organizata, iniciativa për drejtësi, mujtë arqëm kam e publiku një hullum tem që e kemi bo në bështë për cilësin e arsimin në Kosovë, ku del se një prej problemeve ka qenë pikresht edhe nga ona mësimonëzve, për pos edhe prej institucioneve, du më thonë të menagjmentit, ministria edhe komunat që nuk i kanë interpretu ligjet si duhet edhe kanë mendu se kompetencat e tyne janë të ngatruara, që në fakt nuk janë heqë, se për cilësi është ministria përgjegjëse, në bazë të ligjeve, në bazë të legjislacionit primarë dhe sekundarë. Du me thonë, krejtë është politike, këto për vota, edhe se besoj heq që partitë politike mundën me u marrë vesh. Unë po besoj që qytetarë... Piti që është për vota, ti më thash administrata është për ime elektoral, për ime u marrë vesh, apo të në regulli punë në jo. O nuk e bojnë, se s'kanë interes, sa ato përkëshyrin me mitën në pushtet.
Na duhet si qytetar, na duhet si qytetar mos me toleru më këtë kast politike. Duhet qytetari mi hapë sy, duhet me ditë se për një votë që jetu ja dhanë, është të ta marë shpirtin. Kjo është shqitje e shpirtit, si kur i bjen, ke lezun do shta doktor Faustus, kjo është me lujtë me djallin, me jashit shpirtin. Okej, ti pëmer një pun, po të një jetën, po je i varun pitina, se po të kushtë zënë, se ajë ty po të jep një pun, po të asiguron, do shta një buk të gojës. Mirë, po të një jetën, po të pa mundëson një ardhëmëri të denjë, po të pa mundëson një jetë të denjë, se ty po shkonë në se cilin institucion, po hasë në paregullësi, jeta në Kosovë, është zi që shme qujtë, ekuacion me shumë panjohëra. Ti mundohësh me bo diqka, po nuk më varët kur gjopje ti e kejtë më varët për tjeve, që kërkush nuk e bën punën që shduhet. O, na, po e dimon, në thash, vota nuk është vot qytetore. Në si të mështë në demokrasi të pashvillu me qëfarë e minë, vota është kërput klienteliste. Po, ndër po është o problemin, nëse diqka për një men do në bo këto parti politike, du në pos konsenzus, apo lipin konsenzus në raport me Serbin, po, lipin qatë konsenzus, besëm një dhe parësimin. Nëse nuk ka konsenzus, unë po ju garantoj që kjo rast, ma djas që ka më u shëndru një presedan për rastet tjera, po ka edhe nëse ndëshkohet, kalën dhe nuk e lanë shaj mendësisë dhe kulturës për pa u fuqizu institucionet që me qenë shumë më rigoroze në kuptimin edhe të ndëshkimit, po në kuptimin edhe krimit të një kulture institucionale. Se problemi këtu është që njëzët që përfasojnë institucionet nuk kanë kultur institucionale, kjo është problemi. Ajde me thonë, është në institucion, është me kravatë, po problemi që mëndësia ati është në tirëqi ose në plisë. Këtu është problemi. Ajë gjykon me regullat odës. A kuptani, kjo është problemi, nuk po gjykoj e sërtikisht pizim, po asë tirë, po gjykoj mëndësi. Tash, për nuk kom që me bo asë anti-propagandë politike, po që ke rasin për shaman, kur tha për shaman kërë ministri, kur falje taksin e ujve, tha vesh më ka tek, dhe vesh për qef. Që dë më thonë, ti fletë që e ki fitu votën qytetare, në faktur të votë klienteliste, ti jeni institucionet demokratike, po mendësia nuk është, pa nemi brutalisht faravis nuk, brutalisht patriarkal. Kjo është problemi. Andaj, nëse për një mend, nëse presjoni qytetare është dashë më adresu, dikone është dashë më adresu, një, qysh po kundështojmë korrigimin e kufive, qysh po kundështojmë, kemi kundështu dhe qështet tja që kanë bëjnë me makropolitike, ishtë dashë me bo presion edhe drejt për tjo politike që me arrit një farë konsenzusin në aport më arsimin. Nëse nuk ka konsenzusin... Jo, vetëm arsimin edhe me drejtësin. Po, vetëm si të regulot arsimin... Po, më interesën shumë nëse doktori i cili ka asistuar pra në abortin pra të kësaj 16 vjeqare, sepse ne kemi dërguar gazetarin tonë, po kërkojnë nga regjia që në momentin kër ta kemi gazetarin, të lidhemi direkt për të mësuar nëse nëse doktori, gjinokologu është në vendin e punës, me herët kemi qenë dhe kanë thënë që ajtë duhet paracitit në vendin e punës, nuk e di lullin nëse do të doj të paracitit në vendin e punës, apo do të doj të ishte diku tjetër. Unë pikrisht... Doktori cilin ndihmon në një proces që në rrasin konkreto është ti jeshtë litë shumë. Pikrisht dhe shta mundë lidhë që duhet më ndëshku. Këto veprime nëse nuk ndëshkohen, nuk ka me pas përmirësim. Ndëshkim nuk është me e pezullu, ndëshkim nuk është me andru vendin e punës, si kurse ka ndodhë dhe me rastet tjera të policve që veç andrujnë vendin e punës, ose edhe ingrisin në pozit. Na kemi pas rast edhe kur nuk ju ka leju urdër mbrojtja kësaj vajzës Dianës, gjyqtari në fjalë, ka fillu punë në këshillë gjyqësorë, masa nej, do me thonë është ngritë në pozit. Aty në njerëzve duhet mi avë marë licencën. Ata njerëz nuk guzojnë me punu më në institucion. Ajo është njeri i dhunshëm, është njeri kriminel, që po punon në institucion, nëse ti si institucion ja lejon, ti vetë po bësh institucion kriminel. Kjo nuk mjafton mu pezullu, nuk mjafton mi andru vendin e punës. Ti mere me mend, arsimtorin e kanë këthy në vendin e njëjtë punës. Dhe në zonë se vazhdu? Ajo ka vazhdu aty. Ma ndaj kanë thane ka tërhjek, ajo pa din. Po sigurisht që e ka tërhjek, se ajo është aty. A mos si që raportet e kolegja ime Floranda, dhe më thonë, kjo lidhë paka shumë edhe me ata janë nga njëti vend, dhe më thonë nga njëti fshat. Në basë edhe këtu raportet, nuk është që janë kryuar në shkollë, po janë në raportet të cilat jenë ndërtuar dhe janë... Mirë mboj, që në zhvillu, jashtë... Ti po mendon që ka qenë me dëshirë,
prej anës vajzës, apo si përmendon, si nuk jo, i di. Jo, ideja që po thamë që ata vinë nga njëti fshat dhe në basë sektora fundit. Spekulojë edhe nga jo, që ka të në vetë dëshirë, po kjo nuk e amniston në nasë të rëthonë. Po nuk e amniston mërë se shpesherë dhe thuet, unë shpesherë për ndëgjë edhe për njerëzve. Hajtë se, na e dim që është në për qytet që shflashën të sinë, hajtë se ja kanë fillu edhe këto gratë me dalë menç se edhe këto po vishën kështu, po bojnë ashtu, po bojnë kështu. Dhe me thonë, gjithmonë i metës fa i grusë. Ose hajtë mëre se këto vajzat e reja po shkojnë ashtu kështu me burat martu. Se a buri martu, a ajo i ka fajet, ajo s'ka faj, a jedin që është i martu. E para, une nuk e amnistoj, për thoma s'këto, po gjithmon i mbetet faj i vajzës, edhe mundohemi me gjithë një arsye, jo e ka njoft, jo është taku, arsimtari, jo dhunim, ose nga cmim, po a i edhe hiq, edhe pak ma pak me bo, nuk lejohet, është e dënushme, nuk kemi nevojna me lyp arsye, a janë njoft, as janë njoft, a ka pas qefa jo, as ka pas qefa jo, o thjesht profesori, arsimtari, nuk gudzon me nga cmu, studentën. Po më ndërson për rastet sepse ju i keni prirë edhe një kampanje pak më herë për atë të arsye ku pas të ftuar në studi më herë. Po. Rastet të ngjashme ose keni pas që ndoshta më lehtë e kanë që rastet të raportuan te kjo për shkak të gjinisë. Po. Më ndërson a ka raste të ngjashme ose diçka të tillë? Po. Ndoshta unë jam ndonjëherë mendoni që po reagoj se zakonisht kur kom qenë në debate politike jam shumë ma okay, ma chill. Po normalisht që po ngarkon emocionalisht kur pi ndëgjoj këto raste se po më lajmërohen shumë. Që nuk guxojnë ndoshta as me fol as me prindin, nuk guxojnë me shku as në polici. Më lajmërojnë raste që unë sot fola me një vajz. 10 vite nuk ja kanë leju me pa fëmijën e vetë që është nda, e ka pas vajzën aty. 10 vite gjykatat e kanë shty procesin. Deri sa më ka lajmëru, e kom dërgu të mbrojtësi viktimave, me një seancë ja kemi kry. Dhe më thonë, është për mu, më ka hartë shumë mirë që ku mujtë me ndimu. Është marë vendimi, ashtu si e ka kërku kjo. Nuk implementohet, nuk e bojnë familjet. Ta shka i bojnë, që me bo kjo? S'mundet me kërku ndim, kërkush nuk jo frondim, nuk miret asë një institucion me shkelje në vendimeve nga përshamu ana e familjës burit. Po kuptan, dhe më thonë ti prapë se prapë, edhe pse vendosë gjykata, ajo nuk aplikohet, nuk implementohet, nuk respektohet. Qka me bakja? A me dalë tash i njerëzit me marë drejtsin vetë ndora? Me shku kjo vetë me reagua, qka duhet me pritna? Si shoqëri për me reagu. Më thonë janë plot raste ose rasti tjetër kur e nxjerr grujen mas 17 vjetë në rrugë. Delë ti se e kam gjetur në një tjetër. Apo kuptan? Edhe të thotë policia po se shpia është në emër të ti ose në emër dikuj tjetër për shumë. Nuk mund është me po e ti, ku përdoni me që grujen në strejmore? Qëmë në strejmore? A ka jetu që aty? Nuk gudzan, me lishë nuk gudzan, i takon edhe asaj. Nuk e din ligjin, nuk ju intereson, ju do këtë normale, që një burë mundet kur ti te këtë ati, me qitë grujen jashtë, me re grujen, me ofendu grujen, me nga cmu grujen, do me thonë, burat i kanë të drejtat, me bo që ka të dojnë, me gratë, qështë të dojnë musil. Edhe kur gruja proteston, i qujnë histerike, se jo kjo së është mirë, se qështë bëdhen për full një gru. Edhe feministet shpesherë nuk respektohen që e quen vetën feministe. A kur del një burë, thot jam feminist, respektohet. Burat feminist një doken interesant. A gratë feministe dalin histerike. Shumë interesant është. Rallë të ne. Jemi në fund të bisedës për të përmbyllur, profesor, fatkecësirë, dhe më do kjo fatkecësirë që ndodhe, më basë do tjetë një kombonjë, një hunë që ndryshoj diçka në këtë shëqërinë tonë. Ishtë do është, po në dëshoj shumë që është të tilë, pëse është të rëndësishme, se pashim duke të kishë këptove edhe ti, kur përmend rastja ka qenë vetë dëshirë e jo, nëse ka qenë vetë dëshirë është të rëndësishme, jo për shkak që më marrë thonë lesu, sepse të qështë jo di, nuk përzijem, për qështë jashtë të ke nevoja që më pastaj e parashtrën, kësi fenomen nëse nxënësja 16 vjeqare, 15 vjeqare, ka dëshime shku me një arsimtar. Nevoja që parashtrën, jo bre qartë të më punës që më të lijuën punë, nevojen që parashtrën kësi fenomen nëse ka ndodhë, është nevoja e edukimit seksual, nevoja e ndëshimit të raportit
brenda familjarë, sidomos të baballarëve në raport me bijat e veta. Mm. Unë kam dëgjuar raste që është përmetuar në kohit, kur burri e qet jashtë madje ose e torturon fizikisht gruan, gruaja shkon te baba, baba thotë çka s'kam ke ardhur tu. I ka tjenë shpitone, po shqyt burit. Të më thonë, problemi këtu është të bënda familjar për shkak se prindrit vazhdojnë me opru me mendësin se po më këtë për sësinë së po përmen. E, apo këpëtë, që dë më thonë, që dë më thonë, jo e për mu si metafor sociologike që ndronë të sështë, nëse nuk në fola për menitin atë skullin si moral, për fola si transformin, të më thonë, kulturur. Më thonë, pse, të më thonë, kjo është nevoja që parashtrohet nëse nga gjukata evidentuhet, dhe kjo do duhet ditë me pastaj një hon që me ndërmarë edhe masa të fushatave të ndryshme, të ndoshta shikimit të mundësisë së futjes së komponenteve të caktuara të edukimit seksual që mi tregu fëmijëve, famnave dhe meshkujve, djemve dhe vajzave, se si duhet të kuptojnë raportet ndërmjet, jo vetëm ndërmjet ndërgjinore, po edhe në raportet me autoritetin, me pushtetin, me arsendonë, profesorin e tjere e tjere. Që që kjo është nevoja që parashtrohet, dhe kjo më pastaj është që është që i lijet gjeneratave me kalu, për më ndëshu më pastaj mendësia. Unë për fund kisha dashur të më bëj një apel, se kam e qenë nesër protesta në ora 12 në Prishtinë, të premten gjithashtu në ora 12 në Drenas. Unë për vete po mendoj që nëse veç me një dy protesta metet nuk do të kurgju. Unë kisha bëj apel të gratë, organizatat të grave, ose gjitha organizatat në komunat tjera, që me ju bashkangjit klithmës ose ngritjes zonit ton ofshamës për me organizu bashkarisht me dalë në protesta, le dalë në përse cilin qytet le të qohën, se nuk jetohet kështu. Nuk jetohet kështu ti me qene rëzikume edhe prej institucionit. Prej burit, prej babës, po se po, prej burit, po se po. Shkon të institucionit mu mbrojt edhe institucionit len rrugë të dhunon. Ku me shku? Madje as të doktore, nëse ki nevojë për ta, sepse po lidhëm pikrisht me gazetaren, unë ju falenderoj shumë që ishit në studion e emisionit Frontal Live, sepse tash po lidhëm direkt me gazetaren Fidan Zeynullaj, cili ndodhet pra përball klinikës, ku doktori i cili ka asistuar në procesin pra të abortit të 16 vjeçare, ka paralajmëruar se do të paraqitet në punë. Përshëndetje Fidan, dhe të lutëm na trego cilat janë zhvillimet atje. Përshëndetje edhe për ju, Arsim, dhe për gjithë shikuesit. Jemi këtu para klinikës ginekologjike në Lagjën Dardania në Prishtinë, pra klinikës ku dyshohet se një zyrtar policor e ka detyruar një nxënëse nga Drenasi të mitur që ta kryej një abort. Doktori i cili dyshohet se ka kryer këtë proces, pra doktori Femi Ahmeti, është duke punuar mrena, duke kryer punën e tij si çdo ditë tjetër. Ai më herët gjatë ditës ka deklaruar se momentin kur e ka kryer këtë abort nuk e ka ditur se në fakt kur e ka kryer këtë abort personi ose vajza nuk ka qenë në moshë të mitur dhe po ashtu, do të thonë ka thënë se nuk ka qenë vajza detyruar, ka ardhur vet. Të shtatë ka mësuar se po ky doktor është drejtor në reportin e onkologjisë në Prishtinë. Ne kemi provuar ta marrim doktorin në një intervistë këtu në Lidhje Live, por ka qenë e pamundur pasi është shumë i zënë me pacient mrenda. Arsim, kjo është e gjitha që ne kemi mundur të marrim këtu para klinikës në Prishtinë. Nëse jo keni ndonjë pyetje, atëherë presim. Jo, Fidan, faleminderit shumë për këtë paraqitje dhe për këto informacione që na solli. Sigurisht se një kronik më të zgjeruar do të keni mundësi ta ndiqni gjatë edicionit qendror të lajmeve këtu në televizionin të shtatë, ndërkohë mbesim ende me këto probleme të cilat po na shkaktohen dhe të cilat nuk kanë të ndalë as në institucionet e shëndetësisë. Mbrëm kemi raportuar për një rast ku një doktor në spitalin e Prizrenit ka keqtrajtuar një pacient. Sot kemi marrë intervistë doktorin dhe ai ka treguar arsye se pse është sillur në atë formë me pacientin, ka thënë se ka qenë kërkesë e prindit të vajzës që doktorit të sillet në atë formë. Kështu ishte sjellë me një nga pacientët e cila ishte e shtrirë në spital, kirurgu Rahemi Mere. Komunikimi i doktor Rahimit kishte shkuar edhe më larkë. A i ndaj pacientës 20 vjeqare kishte përdorur edhe fjallë fyese. Por për keqë të nxarët e cilën e pranon edhe vetë doktori, thot të këtë ndodhë për një arsye të vetme. E vërteta qëndron dhe bërtima qëndron.
por me insistimin e familjarve. Për këtë jeni sigur 100%. Vetë Meri e thotë se kjo mënyrë e sjelljes nuk do duhet të ndodhte. Realisht, nështë nuk do duhet, po kjo ka qenë insistimi prindit, jo imi. Edhe më në këmë përfil, insistimin e prindit. E për këtë sjellje, Kolegjiumi i Spitalit Rajonal të Prizrenit ka marrë vendim që i Meri të suspendohet. Pasi kanë parë storje në fjalë, kanë analizuar dhe konform dispozitave ligjore, është marrë vendimi që mjeku në fjalë të largohet përkohësisht nga puna. Ndërkohë Spitali Rajonal i Prizrenit posedon edhe një deklaratë të prindit të pacientes. Babai 20 vjeçarës që ishte shtrirë në spital, Zet Qoçaj, ka deklaruar se sjellja e kirurgut ishte konform kërkesës së tij. Deklaroj se unë vetë si prindi kam dhënë leje mjekut në fjalë që t'i bërtas vajzës sime, sepse unë e kisha përshtypjen se kur i bërtet pak, vajza do të qetësohet pak dhe do të bashkëpunoj më mirë me mjekun gjatë ekzaminimit mjekësor post-operativ. Andaj ne si familje nuk kemi vërejtje për doktor Rahim Ymerin. Televizioni ka tentuar të flasë edhe me vetë Qoçajn, po ky i fundit ka përdor fjalë fyese ndaj ekipet. Por për sjelljen e kirurgut Rahim Ymeri ka reaguar edhe Ministria e Shëndetësisë. Nga kjo ministri, thanë se këto sjellje janë të patolerueshme. Sjelljet e tilla janë të papranueshme. Sjelljet e tilla nuk do të tolerohen. Ju keni parë investime të mëdha që Ministria e Shëndetësisë është duke bërë gjatë këtij mandati për ta këndellur sistemin shëndetësor. Për rastin ka reaguar edhe Prokuroria Themelore e Prizrenit. Ata përmes një njoftimi për media kanë treguar se me vetë iniciativë kanë autorizuar policinë e Kosovës të ndërmarrin të gjitha veprimet ligjore rreth grumbullimit dhe mbledhjes së informacioneve të nevojshme me qëllim të zbardhjes dhe sqarimit të kësaj çështje. Vazhdojmë emisionin frontal me informacionet tjera. Sot janë bërë 20 vjetë nga momenti kur delegacioni kosovar është nisur për në Rambuje. Kronika në vazhdim në asil detaje shumë interesante. Kemi marrë në intervistë Rambuje, njëri nga ata pjestarët e kësaj pjestarët e këti delegacionit kosovar, pra antari delegacionit të Kosovës në Rambuje. A i ka treguar detaje shumë interesante, ma një moment ka treguar se si ekipi kosovar ka kërkuar që të shkojë në Rambuje i veshur me uniformën e UÇK-s, gjë që nuk është lejuar, e më pas delegacioni kosovar ka shkuar i armatosur, madje armët ka qenë befasi, edhe për organizatorët të cilët nuk ishin menduar se një delegacioni Kosovës mund të shkojnë nga Kosova në Francë i armatosur. Kjo është kronika të cilët joftojnë të ndeshni edhe me këtë, po e përmbyllë emisionin frontal për ditën e sotme, duke lënë shoqëri në vazhdim pra me emisionet tjera, ndërkohë duke ju kujtuar se në orën 19:30 është edicioni qendror i lajmeve. Ju vazhdoni të qendroni me televizionin të shtatë. Ky është momenti kur delegacioni kosovar arri në kështjellën e Rambujes në Francë. Por rruga për të mbërritur në vendin ku do vendosej, për fatin e kosovarve që ishin në luftë, nuk ishte e lehtë. Njëri prej antarëve të delegacionit kosovar ishte Rambuja, i cili për të shtatë rrëfen momente të padëgjuara, të kësaj ngjarje e ndodhur para 20 vitesh. Ideja fillestare ishte që delegacioni i Kosovës të shkojë në Rambuje me uniforma ushtarake, por kjo nuk u lejua. Ne kishim një synim, vërtet një dëshirë që të shkoni me uniformë në konferencë, edhe këtë kërkese bëm para delegacionit që bën të përgatitet për konferencë, por në thanë me shumë kujdesë, do kishim leju në base të shkoni me uniformë, por ju keni uniforma fushimi, dhe më nuk keni uniforma solemne, dhe për këte edhe nuk mund të shkoni. Ne nuk kishim mundësi të dilim të blenim rroba civile, dhe u angazhuam për thuj gjysma e drenisës në Moskrejt që të na gjenin rroba. Dhe na sonën rroba civile, po diku i binin dhe mëdha, diku i dhe vogla, kështu që e kishim halë. Ekipi kosovari përbër kryesisht nga antarë të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë qlerimtare të Kosovës, pranuan të hiqnin uniformat, por jo edhe armët. Ne mes hynim në aeroportin e Prishtinës dhe ishte me plotë rreziqe, ne kërkuam që na lejon armë të brezit për shkuar në Rambuje. Dhe njëherë hezituan shumë, por në fund të miku i një Amerikanë Shon Bënsi, që ishte shefi gdomit Amerikanë atë në Kosovë, në tha po. Buja të regon edhe arsyen pse kërkuan një gjëtë të tilë. Kule sëqaruam se përse do në tim bëjmë armët. Dhe sëqarimi ishte i shkurt dhe i qartë. Nuk do bim luft në aeroport, por nuk do të lejojmë që të na marrin gjallë për të na bërë
lodër forcat serbe. Armët u dërzua në hotelin ku qëndroi delegacioni i UÇK-s, i kryesuar nga Hashim Thaçi. Këto përjetime Buja i ka të shkruajtura në ditar, të cilin do ta bëj edhe libër. Unë kam një ditar që akoma se kam bëtuar dhe nuk jam gjituar për ta bëtuar. Basë është për vjetëtor simpatik kjo i 20 vjetëtorit luftës për ta ndjerë në botim, nuk kam vendosur akoma, po basë të botohet. E dikush tjetër që ishte atë bot student, kishte një dëtyrë më specifike. Bujar Dugolli që përfaqëson të rini në delegacionin Kosovar, i kishte rënë hi se ta binda Demdemaçin të jetë pjesë e grupit. Kujtohet, unë kam pas një takim me zëzina Demdemaçi, duke matë opinionin e ti se çka i mëndën për konferencën e Rambujes, dhe në një farë mënyrë t'i kërkoj që ai tjetë pjesë dhe ta kryesoj delegacionin. Dhe kujtohet që kam shkuar, i kam thënë se çka mëndën, dhe mendimi i zëzit Demaçi ka qenë që mund të stëpohet avancimi që është së Kosovës, lirisë të Kosovës. Të dy pjesëmarrësit e kësaj konference, që u mbajt në Rambujet të Francës, besojnë se Kosova ka përmbyllur statusin final të saj. Prandaj idenë e kryeministrit Haradinaj për një tjetër konferencë ndërkombëtare, e cilësojnë si një kërkesë të gabuar. Pacientën thot se këtë e bëri me kërkesë të babait të saj. 20 vjet nga konferenca Rambujes, detaje interesante se si ekipi kosovar shkoi i armatosur në Rambuje. Një ngjarje tronditse ka ndodhur në Drenas, një gjimnaziste dyshohet se është abuzuar seksualisht fillimisht nga profesori i saj. Më pas, kur ka shkuar të lajmëroj abuzimin, ajo është keq përdorur seksualisht nga polici hetues, ku edhe ka ngelur shtatzën. Më pas, ajo është detyruar të abortoj fëmijën. Të shtatë ishte në shkollën e 16 vjeçarës dhe në policinë e Drenasit dhe ka siguruar dëshminë e vajzës. Kronikën e sjell gazetaria Floran Morina. Brenda kësaj shkolle, para dy vitesh një të miturës i nisi historia abuzimeve seksuale. Një nxënës e shkollës së mesme Gjergj Kastrioti Skënderbeu në Drenas raportoi në polici rastin e ngacmimit nga profesori shkëlzen Gjekaj. Gjekaj ishte dhe fëmijë e së njëjtës. E profesori gjatë së mërkurës po qëndronte në sallën e mësimdhënësve të kësaj shkolle. Drejtori i shkollës Valdet Istoku tregon pse Gjekaj është pjesë e stafit, pavarësisht akuzave për keqpërdorim seksual. Në 7 orë 2017, Prokuria e Shtetit ka ngrit akuzë për ngacmime seksuale. Edhe në momentin kur Prokuroria ka ngrit akuzë për ngacmime seksuale, mësimdhënësin fjalë me vendim drejtorisë komunale të arsimit ju ka ndërprerë marrëdhënia punës. Gjykata
në fjall i ka shpalt pa fajshëm mësim dhanë si Ndjekaj për veprën me cilën është akuzuaj. Si rezultat i kësajna, gjykata ka pru një vendim me cilin kërkuhet rikthimi në vendin e punës të mësim dhanësit. Ani pse drejturia komunale arsimit refuzoi kthimin e tij për një kohë, i njëjti në mars ju kthye shkollës. E nxënësja në fjalë vjen edhe sot mësimin në këtë shkollë. Ajo është maturante si vjet. Raportime të tjera fatbarsisht na nuk kem. Na mbajmë takime të rregullta me nxënës me kryesinë e rinisë të shkollës, me nxënës kujdestar, kryetarët paralelëve këtu, po kemi pak natësit natyrave të ndryshme, po pak natësit ty kësaj natyre nuk kanë shfaq ata ndonjëherë tek na. Në deklaratën e parë që Emitura kishte bërë në polici, e njëjta kishte pohuar se me profesorin kishte pasur marrëdhënie seksuale. Zakonisht jemi dalë pas orës 13, pastaj kemi shkuar në Prishtinë. Kemi pasur marrëdhënie seksuale në veturën e shkëlzenit që ishte parkuar te një fush e futbollit. Më ka premtuar që rrugët tona do të qelen mbasi unë ta mbaroj shkollën. Nga janari 2016 deri në qershor 2017 kemi shkuar në hotel. Por deklaratat e Mitura i mohojnë raportin e dytë, kur me të pranishëm në polici ishin babai dhe avokati i saj. E për të Miturën keqpërdorimi seksual nuk mori fund këtu. Ajo ishte abuzuar nga një rreshter në stacionin e Drenasit, të cilin e kishte takuar derisa kishte raportuar rastin me profesorin e tij. Vesel Veseli, zyrtar policor, keqpërdori seksualisht të Miturën në nënkërstimin se do t'i publikonte fotografi dhe video të saj, të cilat ja kishte bërë vajzës gjatë raportimit të rastit në polici, me arsyetimin se i duan për hetim. Ndaj të njëjtit u morën masa nga inspektorati policor. Pas intervistimit të dyshuarit, i njëjti është arrestuar nga inspektorati policor dhe me vendim të prokurorit është caktuar masa ndalimit për 48 orë me dyshimin se i njëjti ka kryer veprën penale të dhunimit dhe keqpërdorimit seksual duke keqpërdorur pozitën, autoritetin apo profesionin e paraparë në nenin 239 të kodit penal. Por në këtë rast nuk është i përfshirë vetëm Veseli. Ankesa anonime ka ardhur nga vajza tjera që akuzojnë edhe mikun e tij për ngacmim seksual, po ashtu zyrtar policor A.D. Në stacionin policor në Drenas nuk pranuan të deklarohen për rastin. As në inspektoratin policor nuk japin detaje nëse kanë nisur hetim edhe ndaj tij. Hetimet nga inspektorati policor lidhur me këtë rast do të vazhdojnë edhe lidhur me dyshimet për përfshirjen e të dyshuarve të tjerë në këtë rast. Qytetarët e Drenasit e shohin shqetësues implikimin e një zyrtari policor në këtë rast. Qysh me detyra me atë zanë me hinjë të sanë? Këtë nga Drenasit nga posë besim në fërët edhe ka punu shumë për Drenasit të sanë, ku këna një nga përfasu. Nëse është qashtu e vërtet, ato me njëherë duhet me hjek për i në dëtyre edhe me njëherë me qunë bërgë. Pjesë rëfimit të Miturës në janar të këti viti u bëdhe një gjinekolog. Fëmi Ahmeti, shefi repartit të onkologjisë në klinikën e gjinekologjisë në Prishtinë, i kreu të Miturës abortin. Ajo kishtë mbetur shtatëzën me rështirin Veseli dhe i njëti detyroj të kryente abortin. Polici që kesh përdori seksualisht të Miturën është suspenduar nga puna, këtë e ka bërë të ditur inspektorati i policis, por pa dhënë shumë detaje për shkak të ndjeshmërisë rastit. E profesori është pezulluar nga puna për të dytën herë sot, pas pezullimit të parë, kur e Mitura e kishte lajmëruar rastin. Ndërkaq mjeku, ku e Mitura kishte kryer abortin e shtyer nga rështiri policis, vazhdon punën ordinancën e ti private, a i ka folur për të shtatën dhe është arsuetuar për veprimin e ti. Në këtë klinik private në Prishtinë, dy shoqe që nxënësja nga Drenasi e krijo abortin. Ajo është e abuzuar dhe shfrytzuar seksualisht për gati 2 vjet, nga zyrtari policor në Drenas Vesel Veseli. Por ai që e krijo këtë proces, e thotë të kundëtën e asaj që është raportuar në media. Gjinekologu Femi Ahmeti thot se momentin kur vajza ka ardhur në ordinancën e ti, ishte në moshë madhore. Unë ishte veç me sëqaru një pasakcin, fakt një lajmë që u shpërnda dhe mbrëmë edhe sot në përmedia,
Në fakt nuk bëhet fjalë për një person të moshës mitur, pacienti është e moshës madhore. Ahmeti shton se vajza ka ardhur e vetme dhe nuk ka vrejtur se ka qenë detyruar nga dikush që ta abortoj. Pacientja ka ardhur vetë pa përcjellje të askujt tjetër edhe ka shku, nuk ka pas asnjë person i cili kishte mujt me detyru. Ai thot se nuk ka ndonjë lidhje me policin nga Drenasi dhe se ligji ja lejon vajzës abortin e këtë mosh. Sa i përket personit, kisha dash me deklaru në përgjithësi plotë morale dhe penale se absolutisht nuk kam kur farë njohurije me asë njohje të paraprake, asë si person, asë individ me policin i cili në fakt është shkaktori kësaj drambi të kjo vajzë. Si pas ligjeve në fuqi, shtazana ka drejt me vendosë për mbajtjen shtazanisë ose ndërprerjen e saj, duke bazuar vullnetin e saj. Është diçka që është e lejuar me ligj. Ndërkaq klinikën e tij e kanë vizituar gjatë ditës edhe inspektorati policor i Kosovës. Mjeku mohon të jetë arrestuar nga policia, por ndryshe inspektorati policor i Kosovës ka vepruar me zyrtarin policor Vesel Veseli. Ky i fundit është arrestuar me dyshimin se ka kryer veprat penale të dhunimit dhe keqpërdorimit seksual. E profesorin cili e kishte abuzuar seksualisht të mituren është suspenduar nga puna për të dytën herë. E para herë ishte kur rasti ishte lajmëruar në polici, e profesori ishte marrë në pyetje. Me pas ishte marrë vendim që ajte kthehet në punë për të suspenduar sërish të mërkurën. Prokurori i rastit Ruan Salihu nuk ka pranuar të jep ndonjë detaj, duke thënë se hetimet janë në fazën fillestare. Një ngjarje e tillë ka tronditur edhe të parin e komunës ku ka ndodhur rasti Ramiz Ladrovci. Kryetari i komunës së Drenasit mbajti një konferencë për media ku sqaroi rastin dhe tregoi se komuna ka pezulluar mësimdhënësin. Në vazhdim u sjellim një pjesë të deklaratës së Ladrovcit. E Drenasit edhe mua më ka shqetësu jashtëmosje kjo ngjarje dhe janë të jetë indignuar. Duke pas parasysh zhvillimet e funit që ne i kemi marë për mes medjave, jemi njoftu se është arrestu një hetus stacionin policor Drenasit dhe ky rast lidhet me rastin e mësimdhënësit SG me iniciale, është i njohur për publikun, me njëherë duke respektu legjislacionin fuqi, drejtoria e arsimit ka ripezullu nga puna mësimdhënësin Shëgjë në të njëjtën kohë si dhe institucioni do të institucion do të iniciojmë rast në hetësi ndaj mësimdhënësit, po ashtu ndaj të njëjtit do të zhvillohet edhe procedurë disiplinore. Komuna Drenasit respektivisht drejtoria e arsimit pas njoftimit datës 19/9/2017 nga komandanti stacionit policor Drenas, si stacionin policor është raportu keqë përdorim seksual duke përdor pozitën, autoritetin apo profesionin dhe se është iniciuar rast në prokurori drejtoria arsimit me datë 29/2017 ka morë vendim që ta pezullojnë nga puna si mëdhonsin shëgjë. Dhe këtu e kini dokumentin, unë do t'ja vjep gjithë njënit për juve dokumentacionin të protokolluar me kohë që ne e kemi pezullu me 50% mësimdhënësin me të marë informacionin sepse ne nuk përzihemi në hetimet të policisë. Ky rast ka nxitur reagime të shumta për të kundërshtuar këtë akt ligë do të ketë 2 ditë rasht protesta të cilat janë organizuar në shenjë revolte për institucionet të cilat duhet të ofrojnë siguri për qytetarin. Nesër nga ora 13 do të ketë protest para stacionit policor në Prishtinë, ndërsa të premten do të protestohet në Drenas. E dhunë verbale kishte përdorur një mjek nga Prizreni, ai në një video që qarkulloi të martën brëma dëgjohej teksa i bërtiste dhe ofendonte pacientën. Ai dha një arsyetim të çuditshëm për veprimin e tij duke thënë se babai i pacientës i kishte kërkuar të bërta së saj. Kështu ishte sjellë me një nga pacientët e cila ishte shtrirë në spital, kirurgu Rahemi Meri. Komunikimi i doktor Rahimit kishte shkuar edhe më larg. Ai ndaj pacientes 20 vjeçare kishte përdorur edhe fjalë fyese. Por për këtë ngjarje, të cilën e pranon edhe vetë doktori, thotë të ketë ndodhur për një arsye të vetme.
e vërteta qëndron dhe bërtima qëndron, por me insistimin e familjarve, për këtë jeni sigurt 100%. Vetë Meri e thotë se kjo mënyrë e sjelljes nuk do duhet të ndodhte. Realisht, nështë nuk do duhet, po kjo ka qenë insistimi prindit, jo imi. Edhe në këmë përfil, insistimin e prindit. E për këtë sjellje, Kolegjiumi Spitalit Rajonal të Prizrenit ka marrë vendim që i Meri të suspendohet. Pasi kanë parë storje në fjallë, kanë analizuar dhe konform dispozitave ligjore, është marrë vendimi që mjeku në fjallë të largohet përkohësisht nga puna. Ndërkohë Spitali Rajonal i Prizrenit posedon edhe një deklaratë të prindit të pacientes. Babai 20 vjeçarës që ishte shtrirë në spital, Zet Qoçaj, ka deklaruar se sjellja e kirurgut ishte konform kërkesës së tij. Deklaroj se unë vetë si prindi kam dhënë leje mjekut në fjalë që t'i bërtas vajzës ime, sepse unë e kisha përshtypjen se kur i bërtet pak, vajza do të qetësohet pak dhe do të bashkëpunoj më mirë me mjekun gjatë ekzaminimit mjekësor post-operativ. Andaj ne si familje nuk kemi vërejtje për doktor Rahim Ymerin. Televizioni ka tentuar të flasë edhe me vetë Qoçajn, po ky i fundit ka përdor fjalë fyese ndaj ekipet. Por për sjelljen e kirurgut Rahim Ymeri ka reaguar edhe Ministria e Shëndetësisë. Nga kjo ministri, thanë se këto sjellje janë të patolerueshme. Sjelljet e tilla janë të papranueshme, sjelljet e tilla nuk do të tolerohen. Ju keni parë investime të mëdha që Ministria e Shëndetësisë është duke bërë gjatë këtij mandati për ta këndellur sistemin shëndetësor. Për rastin ka reaguar edhe Prokuroria Themelore e Prizrenit. Ata përmes një njoftimi për media kanë treguar se me vetë iniciativë kanë autorizuar policinë e Kosovës të ndërmarrin të gjitha veprimet ligjore rreth grumbullimit dhe mbledhjes së informacioneve të nevojshme me qëllim të zbardhjes dhe sqarimit të kësaj çështje. Tani do të flasim për viktimat e dhunës seksuale në Kosovë. Nga 20.000 sa parafërsisht llogaritet të jenë, vetëm 900 aplikime kanë shkuar në qendrat dhe komisionin për verifikim, ndërsa 200 prej tyre tashmë kanë filluar të marrin pensionat. Institucionet e shtetit ende nuk kanë shifra të sakta të viktimave të dhunimit gjatë luftës. Mirë po që nga pas lufta është përmendur shifra prej 20.000 viktima të dhunës seksuale. E për të marrë me këto raste, në shkurt të vitit të kaluar, kishte filluar punën Komisioni Qeveritar për verifikimin dhe njohjen e statusit të tyre, e që nga atëherë kanë aplikuar vetëm 900 persona, ndërsa rreth 200 prej tyre kanë filluar të marrin pensionet. Është shqetësuese fakti që tani, kur po flasim në nivetorin e funksionimit të këti komisioni, vetëm rreth 200 raste, dhe më thonë bile nuk është as 200 numri i plot, kanë arrit ta përfitojnë statusin si të mbjetura të dhunës seksuale dhe të fillojnë të gëzojnë pensionin personale që parashihen me leqë. Rushiti theksoj se është e pakënaqur me procesin e verifikimit të këtyre personave. Ajo tha se pritjet e gjata janë edhe më të mundëmshme për të mbjetuarit e kësaj dhune. Është qetësuese për faktin se procedurat e rishqyrtimit, e vlerësimit parë, vlerësimit dytë, pasaj dokumenteve shtesë, janë shumë të stërzgjatura dhe kjo po paraqes shqetësim për të mbjetuarit e dhune seksuale, po edhe për ne që punojmë si aktivistët drejtave të njerëzit ato që jemi shërbim këtyre viktimave. Rushiti gjithashtu tha se mesazhi për këto krime ka arritur kudo në botë, duke përfshirë edhe Serbinë. E përkundër këtyre pritjeve, drejtoresha e qendrës për rehabilitimin e viktimave të torturës të luftës tha se shumë raste nuk po arrin të fitojnë statusin dhe të marrin beneficionet që ju takojnë. Ajo ka theksuar se për dallim nga vende tjera të botës ku të mbjetuarit duhet të paraqiten fizikisht te komisioni, një gjë e tillë nuk po ndodh në Kosovë, pasi shumica nga viktimat nuk e kanë guximin të deklarohen haptas. Ish komandanti i shtabit të përgjithshëm të UQK Sulejman Selimi është intervistuar nga prokurori special. Selimi po dyshohet për krime lufte. Këtë e pranojnë edhe avokatët e tij. Sulejman Selimi ditë më parë doli nga burgu. Ai u lirua me kusht nga një dënim për krime lufte që ja pati shqiptuar gjykata themelore në Mitrovicë. Por ish komandanti i shtabit të përgjithshëm të UQK-s i njohur me Novkën Sultani përsëri është paraqitur para prokurorëve. Kësaj radhe Sulejman Selimi është marrë në pyetje nga një prokuror i zyrës së prokurorit të specializuar. Selimi po dyshohet për krime lufte.
e këtë e pranojnë edhe avokatët e ti, Gregory Guy Smith e Tom Gashi. Ky i fundit tha shumë pak fjalë e më shumë foli avokati vendor. Cilësia juridike në për të cilën ai është marrë pyetje ka cilësi i dyshuar. Do thotë jo dëshmitar, jo dëshmitar i dyshuar, por i dyshuar dhe ne i shpresojmë se ta bën prokurori të vendos, do thotë mos ta lënë këtë situatë thuja se pezull, nuk besoj që do të ndodhë kjo shpejt. Gashi shtoi se klienti i tij nuk ishte ftuar që të intervistohej në Hag, ndërkohë që nuk ka treguar se për çfarë rasti konkret është intervistuar Sulejman Selimi. Unë nuk mund të them se për çfarë rasti konkret është marrë në pyetje, por ta themi pak kështu pa e thyr ligjin që ka qenë marrë në pyetje përgjithshme dhe pashtu dhe përgjegjit ka qenë të tilla. Gashi ka folur edhe për mundësinë që ndaj Selimit të ngrehet akt akuzë. Askush nuk ka imunitet, por arsye juridike nuk ka që të ardhmen të ngritet ndonjë akuzë kundër tij, por secili mund të bie, do të thotë secili mund të intervistohet nga zyra e prokurorit pa marrë parasysh që ata dëshirojnë që të sqarojnë gjërat të caktuara, që të heqin eventualisht dyshime të caktuara apo që jo hyjnë për fazat e tyre të punës që me siguri që prokurori është i vetmi që do të vendosë tarbet se çfarë do të veprojë, si në rastin e general Sulejman Selimit, si të tjerëve. Sulejman Selimi ka qenë i dënuar me 7 vite burgim në rastin e njohur si Drenica 2, ndërkohë ai do të përballet edhe me një gjykim në Kosovë. Bëhet fjalë për rastin e njohur si Drenica 1, rast të cilin gjykata supreme e ka kthyer në rigjykim. Janë bërë 20 ditë nga konferenca e Rambujez, dy nga pjesëmarrësit kanë treguar detaje interesante për këtë ngjarje. Ata kanë treguar se ideja ishte që delegacioni i Kosovës të shkojë me uniforma ushtarake dhe me armë. E duke qenë se të parat nuk ju lejuan, ata mbajtën armët. Ky është momenti kur delegacioni kosovar arri në kështjellën e Rambujes në Francë. Por rruga për të mbërritur në vendin ku do vendosej, për fatin e kosovarve që ishin në luftë, nuk ishte e lehtë. Njëri prej antarëve të delegacionit kosovar ishte Rambuja, i cili për të shtatë rrëfen momente të padëgjuara, të kësaj ngjarje ndodhur para 20 vitesh. Ideja fillestare ishte që delegacioni i Kosovës të shkoj në Rambuje me uniforma ushtarake, por kjo nuk u lejua. Ne kishim një synim, vërtet një dëshirë që të shkoni me uniformë në konferencë, edhe këtë kërkese bëm para delegacionit që bënd të përgatitjet për konferencë, por në thanë me shumë kujdesë, do kishim leju në base të shkoni me uniformë, por ju keni uniforma fushimi, do më nuk keni uniforma solemne, dhe për këtë edhe nuk mund të shkonin. Ne nuk kishim mundësi të dilim të blenim rroba civile. Dhe u angazhuam pothuaj gjysma e Drenicës në Moskrejt që të na gjenin rroba. Dhe na sonin rroba civile, po diku i binin të mëdha, diku i të vogla. Kështu që e kishim hall. Ekipi kosovar i përbër kryesisht nga antarë të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Pranuan të hiqnin uniformat, por jo edhe armët. Ne mes hynim në aeroportin e Prishtinës dhe ishte me plotë rreziqe, ne kërkuam që të na lejon armët e brezit për të shkuar në Rambuje. Dhe njëherë hezituan shumë, por në fund të miku ynë Amerikanë Sean Bunsey, që ishte shefi i gdomit Amerikanë atë në Kosovë, në tha po. Buja të regon edhe arsyen pse kërkuan një gjë të tillë. Kur e sqaruam se përse do në timbaj marmet. Dhe sqarimi ishte i shkurt dhe i qartë. Nuk do bim luft në aeroport, por nuk do të lejojmë që të na marrin gjallë për të nga bërë lodër forcët sërbe. Armët u dërzua në hotelin ku qëndroj delegacioni i UÇK-s, i kryesuar nga Hashim Thaçi. Këto përjetime Buja i ka të shkruajtura në ditar, të cilin do të bëj edhe liber. Unë kam një ditar që akoma se kam bëtuar dhe nuk jam nxituar për të bëtuar. Basë është përvjetor simpatik kjo i 20 vjetorit luftës që për të nxjerë në votim, nuk kam vendosur akoma, po basë të votohet. E dikush tjetër që ishte atë botë student, kishte një dëtyrë më specifike. Bujar Dugolli që përfaqëson të rini në delegacionin kosovar, i kishte rënë hi se ta binda dem dëmoqin, të jetë pjesë e grupit. Kujtohet, unë kam pas një takim me zëzina dem dëmoqi, duke matë opinionin e ti se qka i mëndën për konferencën e Rambujez, dhe në një farë mënyrë ti kërkoj që a i tjetë pjesë dhe ta kryusoj delegacionin. Dhe
kujtohet që kam shkuar, i kam thënë se çka mendon dhe mendimi i zotit Demaçi ka qenë që mund të stëpohet avancimi që është së Kosovës, lirisë të Kosovës. Të dy pjesëmarrësit e kësaj konference, që u mbajt në Rambujet të Francës, besojnë se Kosova ka përmbyllur statusin final të saj. Prandaj idenë e kryeministrit Haradinaj për një tjetër konferencë ndërkombëtare, e cilësojnë si një kërkesë të gabuar. E tash pas 20 ditësh, personi që udhëhoqi delegacionin e Kosovës në Rambuje, Hashim Thaçi, po thuhet se nuk ka kompetenca të jetë në krye të dialogut me Serbinë. Ani pse nuk janë pjesë e ekipit negociator, vetëvendosje dhe LDK kanë bërë një platformë me 5 pika ku përmenden çështjet që duhet dhe nuk duhet të diskutohen me Serbinë. Kreu i LDK-s Isa Mustafa dhe ai i vetëvendosjes Albin Kurti kanë shpeshtuar takimet me njëri tjetrin. Një të tillë e mbajtën edhe sot, e pas të cilit dolën me një platformë të përbashkët për negociatat e Kosovës me Serbinë. Ata kanë thënë se institucioni që duhet të përcaktojë temat e bisedimit në dialog është Kuvendi i Kosovës e jo presidenti. Negocimi i çfarë do marrëveshje finale me Serbinë duhet bërë me një formulë parlamentare që garanton unitet të gjerë politik. Kuvendi i Kosovës është institucioni i vetëm që ushtron autoritetin e përcaktimit e asaj çfarë mund dhe nuk mund të negociohet përmes një vendimarrje transparente dhe me së paku një shumicë e kualifikuar prej 2/3. Dialogu duhet të zhvillohet nga një qeveri e cila ka legitimitet politik dhe përfaqëson shumicën parlamentare. Platforma me qëllime dhe parime duhet të jetë legjitime, po ashtu përmes një shumicë të kualifikuar prej 2/3 të deputetëve të kuvendit. Këto dy subjekte politike vlerësojnë se presidenti i Republikës duhet të sillet në harmoni me kushtetutën dhe se nuk gëzon asnjë autoritet për të negociuar aspektin ndërshtetërore me Serbinë. Subjektet më të mëdha opozitare po ashtu theksojnë se çështjet siç janë territori, institucionet kushtetuese, popullësia dhe resurset natyrore nuk duhet të jenë temë bisedimesh me Serbinë. Në pikën e tretë të kësaj platforme, Lëvizja Vetëvendosje e LDK-ja kujtuan se Serbia nuk mund të antarësohet në BE pa e arritur një marrëveshje me Kosovën. Prandaj, kjo sipas tyre është e vetmja gjë që Kosova mund t'i japë Serbisë në kombim të njohjes së shtetësisë së Kosovës. Këto dy parti kanë drejtuar po ashtu kritikat ndaj kryeministrit Haradinaj, duke thënë se thirrja për një konferencë ndërkombëtare do të jetë panevojshme dhe e papranueshme. Sipas tyre, kjo do të hapte rrugë për ndërhyrje të Rusisë dhe Kinës në një proces të pavarësimit Kosovës, i cili është përmbyllur në vitin 2018. Kosova do të ketë koordinim të plotë dhe mirënjohje për pozicionin e SBA-ve, Gjermanisë, Francës, Britanisë së Madhe dhe Italisë. Kosova do të njehë përjetësisht kontributin e këtyre shteteve dhe përfaqësive e misioneve të tyre në shtet ndërtimin në Kosovë dhe do të kërkojë ndihmë prej të njëjtëve për ta fuqizuar pavarësinë dhe shtetin e Kosovës në të drejtën ndërkombëtare. Në pikën e 5, atë të fundit, Lëvizja Vetëvendosje e LDK-ja rikujtuan se Kosova është shteti pavarur dhe se shtetësia saj nuk mund të rinegociohet në asnjë element përbërës të saj. Një dokument historik e kanë nënshkruar sot Maqedonia e Veriut, ky shtet fqinj kanë nënshkruar protokollin për pranimin në Aleancën Veriatlantike. Aleatët e NATO-s kanë nënshkruar në Bruksel protokollin që i hap rrugën Maqedonisë për të antarësuar në Aleancën Veriatlantike. Ministri i Jashtëm Maqedonas Nikola Dimitrov ka nënshkruar marrëveshjen së bashku me përfaqësuesit e 29 vendeve anëtare gjatë një ceremonie të udhëhequr nga sekretari i përgjithshëm i Aleancës, Jens Stoltenberg. E sot mjasht ditë historike, të gjithë aleatët e NATO-s kanë nënshkruar protokollin e antarësimit të Maqedonisë që do të garantojë më shumë siguri dhe prosperitet për gjithë rajonin. E pres me knaci ditën kur 30 flamuj do të valvitën një arseli së NATO-s, ka thënë Stoltenberg pas ceremonisë në një postim në Twitter. E ministri Dimitrov tha se ndjeti emocionuar që gjendet në mesin ambasadorëve dhe përfaqësuesve të NATO-s, ndërsa për Maqedoninë, antarësimi në NATO është përmbushje premtimit të gjeneratave të mëhershme. Me antarësimin në familjen euroatlantike ne përmbushim premtimin e prindërve tonë se qëllimi unë kryesor është antarësimi në NATO.
Marveshja erdhi nga përkushtimi i kryeministrave Zoran Zaev dhe Alexis Tsipras. Gjithashtu dua të përmend leadershipin e kryeministrit bulgar Bojko Borisov, i cili na inkurajoi në nënshkrimin e marrëveshjes me Greqinë. Për ne, NATO është familje që ka siguri, stabilitet dhe prosperitet. Ky udhtim na ka bërë neve më të pjekur dhe kemi dëshmuar se mund të marrim përgjegjësi tona si dhe të zgjidhim problemet. Udhtimi nuk ka përfunduar dhe ne nuk do të ecim vetë. Do të kemi 29 aleatë, tha Dimitrov. E ka qenë komisionari për zgjerim dhe fqinjësi të mirë i bashkimit evropian Johannes Hahn, ai që ka uruar Maqedoninë e Veriut me rastin e nënshkrimit të protokollit për antarësim në NATO. Urime Maqedonisë së Veriut. Kjo i kontribuan paqës dhe stabilitetit në Ballkanin Perëndimor dhe më gjerë, ka shkruar ai në Twitter. Ky vendim i NATO-s ka ardhur pasi Greqia ka ratifikuar marrëveshjen e Prespës, e cila i ka dhënë fund kontestit mbi 27 vjeçar në mes të Maqedonisë dhe Greqisë për emrin. Me këto marrëveshje, Maqedonia është pajtuar për ndryrimin e emrit në Maqedoninë e Veriut, ndërsa Shkupi ka pranuar se gjuha maqedonase është pjesë e grupit të gjuhave slave dhe se identiteti nuk ka asgjë të përbashkët me maqedonasit e lashtë. Përfaqësuesja e Kosovës është në mesin e 5 ekipeve që do të debutojnë në kampionatin botror të kurlingut, i cili do të mbahet në muajin prill në Norvegji. Kosova është në mesin e 5 shteteve që do të debutojnë në kampionatin botror të kurlingut. Në këtë eveniment do të marrin pjesë ekipet me çifte të miksuara. Ky botëror do të mbahet në qytetin norvegjez Stavanger. Kompeticioni do të mbahet nga 20 deri në 27 prill, ndërsa do të jetë më i madhi deri tash për shkak se do të marrin pjesë 48 ekipe. Kosova, Meksika, Nigeria, Arabia Saudite dhe Ukraina do të debutojnë në këtë eveniment, ndërsa Nigeria do të jetë ekipi i parë afrikan që do të marrë pjesë në këtë nivel garash. Gara do të mbahet në palestrën Sormanka Arena në Stavanger. Siç dihet, në Kosovë sporti i curlingut nuk është shumë i famshëm. Shikues të nderuar, ishin këto të gjitha informacionet e përgatitura për këtë edicion të lajmeve. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Nasrin e mirë.